mirë se erdhët në këtë transmitim të drejt për drejt këtu në emisionin Fact Check, bazuar në aktualitetin dhe zhvillimet e javës. Një javë e rëndësishme për Shqipërinë përfshi dhe vizitën e sekretarit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, zotin Antony Blinken, mesazhet e tij reforma në drejtësi. Po aq e rëndësishëm dhe një vizitë e ministrit të brendshëm zotit Taulant Balla në Itali, aty ku u takua me homologun e tij italian e po ashtu me kreun e antimafias. A shteti shqiptar sot në luftë dhe ofensiv për ball mafias? Këto përgjigje do t'i japë ministri Balla, ndërsa këtu nga studio e Fact Check me kolegun e News 24, kolegun e kronikës Igli Çelmeta, ne do të bëjmë një rezume të vizitës, po e përgjigjeve të zotit Balla. Igli, përshëndetje, mirë se erdhe në emisionin Fact Check. Përshëndetje Arsen, faleminderit për ftesën. Një koment shkurtër për vizitën. A Shqipëria sot një partner i besueshëm për antimafian, për policinë italiane, apo është ende një partner i dorës dytë? Si e lexuat ju? Mendoj që ishte një takim i rëndësishëm i ministrit Balla me kreun antimafisit italian dhe homologun e tij ministrin e brendshëm italian në një situatë kyçe të krimit organizuar në vendin tonë, por edhe jashtë territorit shqiptar, dhe mendoj që bashkëpunimi me antimafian italiane dhe ministrin e brendshëm italiane do t'i tregojë frytet e saj në marrëveshjen që do të nënshkruajnë të dy ministrit, pasi do të kemi edhe një vizitë të palës italiane pak ditë më pas me ministrin e brendshëm Taulant Balla, ku do të shohim edhe marrëveshjet më me detaje, pasi vetë ministri Balla tha që ka disa detaje të marrëveshjeve që nuk mund bëhen publike për momentin. Mendoj që një nga këto detaje mund të jetë marrëveshje për emigrantët. Faleminderit Igli, të nderuar shikues, ne do të ndjekim intervistën e zgjeruar ku zoti Balla jep përgjigje se kur do të ndërrohet drejtori i përgjithshëm i policisë. Cila është përgjigjja e tij për akuzat që bën ish kryeministri Berisha duke akuzuar se ka bërë një kallëzim të rrem? A është sot Shqipëria në luftë me mafian? Çfarë bëhet dhe do të bëhet me pasuritë e sekuestruara dhe asetet që disponon bota e krimit nga Amerika Latine në Europë e në Shqipëri? E nga ana tjetër, a është Shqipëria sot një lavatriçe e pastrimit parave dhe çfarë do të ndodhë me një vendim gjykatës kushtetuese që jep të drejtë emigrantëve dhe diasporës për të votuar? Le ta ndjekim së bashku. Është Shqipëria sot me rende siguri më tepër përpara se ju ishit në këtë post të referuar dy operacioneve që ju i keni edhe për zemër, por thuaj se çdo ditë flisni për to, sundimi ligjit dhe tempulli? Viti 2023, në shumë indikator që po aq i vëmendshëm sa unë në detyrën e ministrit të brendshëm, ju në detyrën e gazetarit e keni ndjekur, është një vit që ka shënuar nivelin më të mirë të sigurisë në që nga koha kur mbahen të dhëna në kuptimin e këtyre 30 viteve. Dhe po ashtu kemi përmbyllur një vit të rëndësishëm sa i përket të turizmit. Kemi pritur më shumë se 10 milion vizitorë të huaj në Shqipëri. Dhe ku Shqipëria u konfirmua jo vetëm si një destinacion turistik me bukuri natyrore, me mikpritjen e traditës më të mirë shqiptare, por edhe me një nivel sigurie mbreslënse, duke shënuar një vit ku nuk kishim masë ngjarje të rënd kriminale në dëm të vizitorve të huaj. Dhe po ashtu, sikur se edhe ju e thatë, policia e shtetit ka ndërmarrë një sër operacionesh kombëtare sa i përket goditjes kryesisht të grupeve kriminale të cilat merren me shpërndarjen e lëndëve narkotike, por edhe për të adresuar një prej atyre shprehjeve më të dukshme të arrogancës ndaj shtetit, sikurse është çështja e armbajtjes pa leje, apo edhe e gjetjes dhe vendosjes para drejtësisë së personave në kërkim. Mendoj që tashmë policia e shtetit ka një plan të qartë pune, mbi bazën e të cilit po merr edhe sukseset e shumë pritura nga mbar opinioni publik. Dhe në këtë aspekt, edhe gjatë kësaj jave që po flasim së bashku, kemi pasur rezultate shumë të mira në këtë aspekt. Jemi
45 dit nga viti i ri 2024, pra në kuptimin në këtë që kur ka filluar këj vit, dhe e vërteta është që kemi pasur një numër të konsiderushum, rreth 21 operacione policore, me, jo vetëm në Shqipëri, po dhe jashtë Shqipërisë, për të gjetur, për të identifikuar dhe për të vendosur para drejtësisë persona shumë të kërkuar. Dua ta vlerësoj maksimalisht punën e policisë shtetit dhe në mënyrë të veçantë këtë nivel të ri bashkëpunimi që kemi vendosur me Interpolin, për të t'i dhënë fund një kulture pandëshkueshmërie. Ju për shkak të eksperiencës mund ta konfirmoni që gjithmonë ishte ideja që mund të bësh një ngjarje kriminale, mund të përfshihesh në një akt kriminal në Shqipëri, pastaj largohesh nga Shqipëria dhe shkon pastaj në vende me të cilat nuk kemi marrëveshje ekstradimi dhe ti shpëtosh drejtësi. Kjo gjë besoj që tashmë ka marrë mesazhin e duhur se kudo që të fshihesh. Policia e Shtetit Shqiptar, në bashkëpunim me agjensitë ligjzbatuese, qofshin ndërkombëtare, sigurisht është Interpol, Europol, por qofshin edhe të vendeve partnere, punojmë çdo ditë dhe vërteta është që në këtë zyrë ku ju jeni sot, ka një raportim të përditshëm nga ana e drejtuesve të policisë shtetit, në veçantë drejtorit përgjithshëm të policisë, zoti Rumullaku, për t'i dhënë një qasje tjetër mënyrës së gjetjes, identifikimit dhe të ndalimit të këtyre personave, duke e mirë kuptuar, besoj edhe faktin se kjo lidhet drejt për drejti me objektivin kryesor që unë kam në këtë detyrë, rritjen e besimit të qytetarëve tek policia e shtetit. Ndalur pak tek ajo eksperienca me Interpol e Europol, ngjarjen më të fundit të Shkodrës, të javës që lëm pas, as 24 orë, atentati ndodhi në Shkodër dhe u kap në Berlin. Kjo falë aty ndoshta bashkëpunimit. Po, kjo ka qenë, të falenderoj për pyetjen, kjo ka qenë në fakt një prej atyre, le të themi, rezultateve konkrete të këti nivellit të ri bashkëpunimi me Interpolin. Ma dje, tani më mund t'ju them shumë thjesht se çështja është në kuptimin është përmbyllur, pra operacioni është kryer. Pra që në momentin që personi në kërkim nga drejtësia shqiptare për një ngjarje të rëndë kriminale, që në momentin që personi ka qenë në ajër, policia shqiptare dinte destinacionin në kuptimin, dinte dhe po ashtu gjatë gjithë momentit të fluturimit nga Podgorica për në Berlin. Policia shqiptare kishte kryer të gjitha procedurat, Drejtoria e Marrëdhënieve Ndërkombëtare në Policinë e Shtetit, Interpoli, kishin kryer të gjitha procedurat me Interpol Wiesbaden, në mënyrë që personi i kërkuar për një ngjarje të rëndë kriminale të vijetë sa më shpejt në dispozicion të drejtësisë shqiptare. Zëtë Bala, ka përmbyllur një agent takimesh prej 28 orësh në Romë, një fqinë e partnerë e rëndësishëm i Shqipërisë, por në i moment kur flitet edhe për emigrantët, pra emigrantët e cilë Italia përkosisht do t'i mbajnë në Shqipëri. Pse duhet miratuar kërë marveshje dhe pse duhet pranohen emigrantët në Shqipëri në i vënd ku vetë Shqiptarët emigrojnë masivisht? Ty e një ministri brëndshëm, qoftë nga ana ekonomike, sociale, po qoftë e sigurisë dhe rendit? Spari bashkëpunimi me Italinë është një bashkëpunimi shkëlqyer, bashkëpunimi mes dy policive të shtetit, asaj italiane, asaj shqiptare, po ashtu është në nivelin më të mirë. Kemi zhvilluar dhe jemi në proces të 14 operacioneve të përbashkëta, kryesisht në luftën kundër trafikut të lëndëve narkotike, me një fokus kryesisht në krimin financiar, krimin kibernetik, dhe po ashtu si kurse ju e keni ndjekur, kemi vendosur një kontakt
tashmë dhe do ta konkretizojmë me një memorandum bashkëpunimi edhe me prokurorin kombëtare antimafia. Por për të kthyer tek pyetja juaj, sepse sa i përket bashkëpunimit me policinë shtetit italian apo me agjencitë e tjera lispatuese italiane, ka shumë për të folur dhe të duaj një intervistë të posaçme. Duaj që t'ju jap një përgjigje që e kam thënë shpesh herë, në fakt, sa i përket marrëveshjes për migracionin me qeverinë e Republikës Italiane. Unë besoj se shpreh të njëjtin mendim me shumicën e shqiptarëve. Se Shqipëria dhe Italia kanë një marrëdhënie shumë të fortë me njëra tjetrën. Mjafton të kujtojmë momente të rëndësishme për Shqipërinë dhe për shqiptarët, duke filluar që nga viti 1991 me prezencën e forcave të ushtrisë italiane në adresimin e një problematike tepër të vështirë, sikurse ishte furnizimi i Shqipërisë me ushqimet bazë dhe vendosja e vetë ushtrisë italiane në dispozicion për të bërë shpërndarjen e tyre në gjithë Shqipërinë. Kriza e vitit 1997. Por në çdo moment të gjithë këtyre viteve të kësaj historie të përbashkët, Italia ka qenë dhe mbetet avokati kryesor dhe mbështetësi kryesor i Shqipërisë në rrugën e vetë të integrimeve euroatlantike. Dhe po ashtu, të mos harrojmë edhe faktin që Italia mbetet një prej investitorëve kryesor në Shqipëri dhe me një numër të konsiderueshëm krahasuar me të tjerët edhe të sipërmarrës dhe italian që investojnë në Shqipëri, pa harruar këtu rolin tepër të rëndësishëm që luajnë në këtë marrëdhënie të veçantë, jo vetëm mbi 500.000 vëllezër motra shqiptarë që jetojnë dhe punojnë për shumë vitesh në Itali, por edhe arbëreshët që janë një urë rëndësishme lidhse mes dy vendeve tona. Dhe e kemi thënë dhe do vazhdojmë të themi që një marrëveshje për migracionin, e cila në fakt bazohet që në traktatin e Misis mes Shqipërisë dhe Italisë në vitin 1995, ne po japim një mbështetje Italisë për të përballur me një situatë tepër të vështirë. Dhe besoj që nëse i referohemi shifrave, Shqipëria po merë për sipër të kontribojë me një përqindje shumë të vogël kuptimin e akomodimit të emigrantëve të palishëm që mbrinë në Itali. Pra, në Itali si qendra që do të ngrihet qoftë në Shëngjin, por qoftë ajo në portin e Shëngjin, në Itali janë me dhjetra të tilla. Pra, nëse do të vjeshim para një shifre konkrete, janë rreth 80.000 të tillë që gjenden në këto qendra sot që flasim. Vetëm 3.000 për e tyre, për një periudhë 28 ditore, do të akomodohen në një qendër që të ndërtohet së shpejti në Shqipëri. Antarësimi në Bashkimin Evropian është një proces i cili nuk është vetëm i proces ku vendet që aspirojnë të marrin përfitime. Por antarësimi në Bashkimin Evropian është marrë që edhe përgjësi. Dhe Shqipëria ka dëshmuar. Vizita e sekretarit Blinken ishte një moment ndër shumë mesazhe që përçoi, para mbi të gjitha është që Shqipëria është tashmë vendi kampion në Ballkan në shumë fusha, por edhe si vendi me stabilitet dhe me një rol të rëndësishëm sa i përket paqes dhe stabilitetit në gjithë Ballkanin, por mos harroni edhe rolin shumë të rëndësishëm që luajti Shqipëria në atë moment të vështirë, në fund të verës së vitit 2021, ku një numër i konsiderueshëm qytetarësh afgan, të cilët punonin për agjencinë ndërkombëtare, për agjencitë zbatuese të Shteteve Bashkuara të Amerikës,
u akomodua në Shqipëri dhe besoj që gjithë bjem dakord që nuk pati asnjë shqetësim për këtë çështje. Kështu që edhe kjo fazë për punimi e kërkesave për azil të emigrantëve që vinë nga Afrika dhe të cilët periudhën 28 ditore të përpunimit të aplikimit tyre do të qëndrojnë në këtë qendër ku besoj e dini që nuk lejohet dalja nga ajo qendër. Dhe gjatë periudhës dhe në përfundim të afatit të shqyrtimit dhe të marrjes vendimit të kërkesës për azil, ata do të kthehen në Itali dhe në rast refuzimi në vendet e tyre të origjinës. Jeni edhe politikani ose qytetari i cili me kallëzimin tuaj penal keni burgosur një politikan po aq të rëndësishëm. Ish kryeministrin zotin Sali Berisha. Ai shpesh thotë se së bashku me mbrojtësit e tij ju keni bërë një kallëzim trem. Keni një përgjigje për këtë çështje, për këtë proces, për këtë situatë politike? Ju jeni një gazetar i vjetër dhe dini shumë mirë që për këtë çështje unë jam përballur edhe me padi. Po, padi për shpifje. Për shpifje. Ku me vendim të kuvendit, edhe me votën Ilir Metës, që aso kohë ishte kryetari i kuvendit, ti e kallëzuar penalisht për shpërdorim të rëndë të tyre, ushtrim të ndikimit palishëm dhe korrupsion nga kuvendi i Shqipërisë. E sot, unë përsëri vazhdoj t'i bëj thirrje prokurorisë përgjithshme, SPAK-ut, jo SKRAP-it si thua ti, që t'i kthej një përgjigje kuvendit se ku gjenden hetimet për këtë çështje. Besoj që e dini që këto padi kanë rënë. Po, janë pushuar. Që do të thotë që edhe në formën e thjesht deklarimeve të mia, që nga viti 2011, jo vetëm drejtësia, por edhe historia më ka dhënë drejtë. Ne unë, dhe jo vetëm unë, po Partia Socialiste, ka një vendim për të mos komentuar asnjëherë vendimet e prokurorisë dhe ato të drejtësisë. Po është vërtet që në shtator të torë vitit 2020, kam ridepozituar një kallëzim për këtë çështje, me besimin se drejtësia e re do ta hetonte, dhe sugjeroj që politika e gjithë krave të heqë dorë nga komentet ndaj proceseve të cilat janë në ecje sipër. Dhe le të lejmë drejtësinë të bëjë detyrën e vetë. Mjaftuan 25 vite, 26 vite deri në miratimin e ndryshimeve kushtetuese që i hapën rrugë reformës drejtësi, për ta përdorur drejtësinë si një ping-pong mes palëve. Dhe ndërkohë tani drejtësia besoj që bijem gjithë dakord që po jap shembullin kuptim plot të hetimeve të thella të akteve të rënda korruptive që kanë ndodhur në gjithë këto vite. Kështu që në këtë aspekt këshilla ime jo vetëm për rastin, por për gjitha rastet është që të lënë drejtësinë bëj punën e vet. Kjo është përgjigjja juaj për zotin Berisha. Jo vetëm për të, po për gjithë tjerët. Kemi kërkuar ndihmë të bëj një ekspertizë për një ngjarje mjaft të rëndë, vrasjen e protestuesve të pafajshëm në bulevard, por specifikisht për të ndjerin Alex Nika. Patët kureshtje, patët diskutim, është ende larg përgjigja nga policia shkencore italiane? Ishte një nëri është sfida më e madhe e drejtësisë shqiptare. Po, por s'mundet drejtësia shqiptare vetë një përgjigje. Dhe momenti më i rëndësishëm në këtë sfidë është vendimi i Gjykatës Evropiane për drejtësit e njeriut, e cila është edhe epikriza, dhe jo vetëm epikriza, por edhe përshkrimi më i plot që i është bërë
asaj ngjarje të rënd të 13 viteve më parë, e cila nuk është hetuar nga drejtësia shqiptare, sikurse citon gjykata europiane, dhe që ka parashtruar të gjitha hapat që duhet ndjeki institucioni i prokurorisë në Republikën e Shqipërisë për të shkuar në fund ku më shumë se sa puna që po bën policia shkencore italiane sa i përket predhës administruar në trupin e pajet të njërit prej katër dëshmorëve të Isin Janari, thelbi është urdhërdhënia, e cila të shojë në një kasaphan, në një tragedi, ku unë besoj që institucionet e drejtësisë në Shqipëri, sikur se Shqipëria është vend antar i Këshillit të Evropës, sikur se vendimet e gjykatës europiane drejtë njërit janë detyrues. Pra ne sot kemi një vendim gjykate i cili duhet zbatuar. Dhe pastaj sa i përket punës që duhet bëj policia e shtetit nga urdhrat që duhet të nxjerrin prokurori apo prokurorët e dosjes në fjalë, janë kanë gjithë mbështetjen dhe gjithë ekspertizën. Rastin fjalë, po është vërtet, po bëhet procedura si pas gjithë, le themi, dhe teknologjisë më të fundit për të ndërlidhur lojnë e armës me lojnë e predhës edhe për të identifikuar autorin në rastin fjalë, por i rikthehem dhe njërë vendimit. Vendimi gjykatës vendos në krye të thelbit të kësaj çështje urdhërdhënien. Pra, pse, thot gjykata, nuk janë hetuar urdhëruesit. Dhe në këtë aspekt, mendoj që duhet të jetë një fokus, por mos harruar, përsëri citoj vendimin e gjykatës, edhe gjitha veprimet e tjera që janë bërë për të penguar drejtësinë që nga momenti i parë ngjarjes. Në fakt, nëse i kemi pak kohës, urdhëruesit, një prej tyre ka qenë ish ministri i Brendshëm, zoti Lulzim Basha, dhe ish kryeministri Berisha. Drejtësia nuk lidhet me pa mund bash çfarë lloj pozicioni. Jo, ndoshta më ban çfarë lloj emri, po përgjigjesh për veprimet që bën pozicion. Dhe në këtë aspekt, ajo që nuk u bë dhe nuk u lejua dot të bëhej në vitin 2011, duhet bëhet në 2024. Kur prokuroria intimidoi, kur krye prokuroria fyej me një gjuhë rruge, atëherë në kushtet e reja, kur kemi Shqipëria ka bërë të mundur tashmë të ketë konfirmuar një sistem gjyqësor dhe mbi të gjitha një prokurori të posaçme të pavarur, atëherë është testi i këtyre institucioneve të reja drejtësisë është gërdeci. Dhe po ashtu edhe Isin Janar. Okej. Okay. Çojmë ju shpresoni që do të mbyllen brenda 2024-s? Me tani, vendim? Tani shpresa ime është shpresa jo edhe me ministrit brendshëm. Por e çdo qytetari të këtij vendi. Dhe pritshmëria jon e gjithë qytetarëve të cilët kanë besim se në Shqipëri sot është kristalizuar një mesazh shumë i qartë që në Shqipëri edhe në politikë ka dy grupe, një grup që mbështet drejtësinë dhe një palë tjetër që është kundër drejtësisë. Ne unë bëj pjesë në një parti politike e cila ka bërë gjithçka, ka investuar gjithçka për të çuar përpara reformën drejtësi,
Dhe ka dhe një palë tjetër që ju e dini farë mirë që ka bërë gjithçka për ta penguar dhe e keni parë që shkon deri aty që vazhdon me të njëjtën mendësi. Nëse në vitin 2011 nuk zbatonte urdhrat e prokurorëve për të marrë provat e vrasjeve në bulevard, në fund të vitit 2023 shkonte deri në pjesë që nuk zbatonte urdhrat e prokurorëve sa i përket të masave apo urdhave për të paraqitur. Sepse pretendon në veprime të palishme juridike, por gjithsesi tashmë për këtë ka folur drejtësia. Vendimet e gjykatave, vendimet e gjykatave mund të kundërshtohen vetëm në gjykatë. Por ato janë detyrueshme për këtë. Zotë Balla, pjesë e takimeve në Rom ishte edhe antimafia, ku Adriatiku na ndan dhe na bashkon nga ana tjetër grupet kriminale, nëse mund të themi dhe organizata mafioze, e kalojnë paran, i vestojnë mes dy vendeve. E ka Italia dhe Shqipëria tashmë, nëse mund të themi një listë me 5, me 10, me 20, ose çën si ka se sa ata janë, por janë të identifikueshëm këta bost krimit, këta persona që shkelin ligjin dhe përfitojnë para? Bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Italisë në fushën e rendit dhe sigurisë është një bashkëpunim shumë i mirë. Edhe pala italiane konfirmon faktin se në policinë shqiptare ata kanë edhe numrin më të madh krahasuar me të tjerë të operacioneve përbashkët. Po, ata kanë edhe shqetësimin që kriminaliteti shqiptar është rritur, është forcuar. Më rëndësishme se kaq është fakti që bashkë me Italinë po kryejmë operacione të përbashkëta jo më vetëm në Shqipëri dhe në Itali, por edhe në vende të tjera. Por shkuar edhe në kontinente të tjera. Kështu që në këtë aspekt natyrshëm që ne kemi dhe shkëmbejmë informacione. Dhe në fakt, biseda e kësa jave, qofë me ministrin Pjan de Dosi, qofë me prokurorin Melilo, drejtuesi prokuris në kombëtare kundër mafjas dhe kundër terrorizmit, pikërisht për të ngritur një nivel tjetër cilësor, shkëmbimin e informacionit dhe hartëzimin së bashku me antarët e grupeve kriminale të që zhvillojnë aktivitetet e tyre qofsh Shqipëri, qofsh Itali apo dhe kudo në përbotë. Hart vetëm të individëve apo edhe të pasurive të tyre? Parimi i ndjekjes paras është një parim i rëndësishëm në luftën kundër krimit të organizuar. Dhe natyrshëm që ju keni parë dhe e keni ndjekur që një pjesë e diskutimit tonë është dhe përmirësimi i rolit që luan agjencia për administrimin e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara. Dhe për këtë kemi rënë dakord që do të marrin eksperiencën më të mirë italiane, të cilët e kanë krijuar këtë eksperiencë për shkak të halleve që kanë pasur me grupet kriminale dhe ne ta kemi këtë si pjesë të qasjes sonë në javën dhe në muajin e vijim. Jeni parë ministri i brendshëm që deri më tani nuk keni ndryshuar drejtorin e policisë e po ashtu masivisht drejtues qarqesh. Nuk mundeni? Jeni të kënaqur apo ju keni një tjetër strategji në këtë zyrë? Mendoj që dhe të them drejtën, kjo është një vlerësim që e kanë gjithë shqiptarët. Në Shqipëri nuk është problem, nuk janë problem njerëzit. Por në shumë fusha problem është sistemi. Kështu që edhe po të shohësh drejtësinë sot, prokurorët që ju keni për shembull në prokurinë e posaçme, janë të njëjtë prokurorë që kanë qenë përpara, apo jo? Jo të gjithë. Po masivisht. Jo, e para është, mos thoni jo të gjithë, janë të gjithë sepse jo, janë gjithë magjistrat, po. Po pra po, magjistrat që të cilët ishin në sistem. Po. Dhe sot janë. Dhe sot janë. Por ajo që ndryshoi ishte sistemi. Sistemi përzgjedhjes, sistemi kontrollit, sistemi vlerësimit. Dhe e vërteta është që ajo që
për mua ka shumë rëndësi është ndryshimi i sistemit, energjizimi i karierës brenda policisë shtetit, vlerësimi i performancës siç duhet. Pra karriera në policinë shtetit nuk duhet bërë më bazuar në ndërhyrje dhe vlerësime jo profesionale. Dhe prandaj, përgjigja ime për pyetjen tuaj është ligji i ri i policisë shtetit do ta çojë policinë shtetit në një nivel tjetër për të shkuar në majën e besimit të qytetarëve. Dhe shembulli dhënë në këto 7 muaj është që duke prioritizuar operacionet, duke u fokusuar tek ato fenomene për të cilat syt e shqiptarëve kanë vite që duan më shumë rezultate. Unë jam shumë i kënaqur të them që një numër i konsiderueshëm, një përqindje shumë e lartë, e cila del edhe nga sondazhet publike e qytetarëve, mbështesin punën e policisë shtetit në luftën kundër shpërndarjes së lëndëve narkotike pranë shkollave dhe në komunitete. Në luftën gjithë janë të kënaqur. Në luftën për dhënien fund pandëshkueshmërisë në kapjen e personave me rrezikshmëri të lartë, të cilët prej vitesh janë kërkim dhe besoj që edhe për këtë bëjmë dakord. Kështu që në këtë aspekt, unë mund t'ju konfirmoj që bashkëpunimi me drejtorin e përgjithshëm policisë, me një pjesë të madhe të drejtuesve të policisë shtetit, është i përditshëm, është efikas dhe rezultatet janë ato për cilat mua kanë rëndësi. Por do ta keni dhe unë kam bërë gjithmonë, por unë dua t'ju garantoj që është sistemi ai që korrupton personat, jo personat që korruptojnë sistemin. Kështu që në këtë aspekt përmirësimi i një i gjithë kuadrit ligjor që rregullon punën, veprimtarin, karrierën brenda policisë shtetit është sot një në një fazë shumë të avancuar, pasi të kemi përmbyllur procesin e konsultimit, të shkojmë për drejt miratimit, qoftë në qeveri, qoftë në kuvend, dhe mos harroni që na duhet sa më shumë prurje të reja brenda policisë shtetit. Dhe prandaj unë përfitoj edhe nga ky komunikim. Nga në televizionin tuaj është që ti bëj thirrje djemve dhe vajzave të reja, të cilët duan të japin kontribut në tyre për Shqipërinë, që të bëhen gati në fazën tjetër të pranimeve në policinë e shtetit, ndërkohë që shpresoj shumë që në shtator të kemi hapur mundësinë që studimet bachelor të bëhen në akademinë tonë sigurisë, pra që gjithë ata që mbarojnë maturën këtë vit kanë mundësi të hyjnë drejt për drejti në Akademinë e Sigurisë për të pasur një karrierë në policinë e shtetit. Një karrierë e cila vazhdon drejtohet nga të konsideruar xhaketa të vjetër, si mund të shpresojnë të rit? Ma dhash përgjigjen me shembullin që mora nga sistemi i drejtësisë. Okej, zoti Balla, mbi 700.000 emigrantë në Itali presin edhe për shkak një vendimi gjykatës kushtetuese për drejtën e votës. Si politikan, jo, janë më tepër se 700.000 nëpër botë, por si politikan, do donit apo donit ta pengoni që ata në 2025-ën të votojnë? E para ju e dini fare mirë që Partia Socialiste e ka votuar në... Po në rast se nuk kanë ndryshime. Partia Socialiste e ka qenë... Do të shkonin në zgjedhje pa votën e migrantëve në 2025-ën? Kemi parasysh që është shumë rëndësishme dhe këtu përfitoj të kërkoj vlezave dhe modave tonë në migracion, që në i Albania, Ministria e Brendshme ka shpallur prej kohës tashmë procesin e regjistrimit të vlezave dhe motrave tanë që jetojnë jashtë. Po, regjistrimin digital. Nëse ne nuk krijojmë dot këtë regjistër, është e pamundur që të shkojmë një proces. Pra, na duhet të krijojmë
Në duhet të kryojmë sistemin dhe listat e plota të gjithë qytetarëve shqiptarë që jetojnë jashtë. Por nuk i kemi këto ke pasaporta, ke karta identitetit? Shumë rëndësishme, shumë rëndësishme, flas për këtë, sepse ne kemi një diasporë shumë të madhe. Dhe e drejta duhet të jetë e barabartë për secilin prej tyre pavarësisht të kujt. Çdo cep globit. Dhe nëse do shkonim siç bëjnë një pjesë e madhe vende, për t'i dërguar me post, fletën e votimit. Ne duhet kemi adresat e këtyre saktë. Është papranueshme që ne kemi një numër të papërfillshëm, pra 20.000 regjistruar. Nga të gjithë diaspora 20.000 janë regjistruar deri tani. Prandaj apeli dhe përfitoj nga rasti që t'ju nxisë edhe ju mediat, që në fund të këtij bisedeve të nxirrni se sa e thjeshtë është, mjafton të aksesosh portalin një Albania, dhe mjafton vetëm një dokument. Një dokument, qoftë kontrata e shtëpisë, qoftë kontrata e ujit, qoftë kontrata e energjisë elektrike, në vendin ku jeton, qoftë në Zelandë Re, qoftë në Amerikë Veriut, qoftë në Europë, kudo qoftë. Një nga këto dokumente, ta uploadosh në sistem, dhe mund të regjistrosh jo vetëm vendin, po gjithë familjen tënde që jetoni bashkë. Pra kushti i votimit... Jo, kjo lidhet drejt për... Drejt, po okej, okay, me marrën dhe... Do tjetë vendimarrën KQZ-s, një bazën e cilave do t'a bëj, do t'a formatoj procesin. Por, në cilësin e Ministrit Brëndshëm dhe në përgjësi që ka Ministrit e Brëndshme, për kryimin, jo vetëm sistemit adresa, por edhe për kryimin e listës e zgjedhjeve, pavarësisht se ata jetojnë Shqipëri dhe ajo shkon automatikisht, por në rast të shkojnë për një votim, edhe të atyre që jetojnë jashtë, sepse të trenin për të votuar e kam, por duhet vinë në Shqipëri. Në rrasë të dëshkojmë të kërë ka kërën të mundësi, duhet që edhe vëzët e motra të tanë që jetojnë jashtë teritori, ta bëjnë një hap drejt këti krijimi të kësaj, të këti regjistrit të gjithë shqiptarëve, kudo që atë jetë. Keni nisur një karrierë të vështirë fillimisht, sot ndoshta më të letë ose të kompletuar, jeni ministri i brendshëm. Keni qenë pjesë e parlamentit si kreu grupit, jeni deputet, jeni aktiv kudo. Çfarë ka pas ministrisë brendshme? Do të bëheni profesor, do t'i kthehemi universitetit, botës akademike, jetës të lirë apo aspironi për më tepër në politikë? Mua më ka pëlqyer dhe më pëlqen detyra e deputetit. E kam bërë dhe vazhdoj ta bëj edhe si ministri i brendshëm. Nuk le asnjë moment të mos vazhdoj të kryej me përpjekmëri angazhimin që kam para zesve. Kështu që kjo është diçka që do vazhdoj ta bëj me më shumë angazhim dhe me të njëjtën përpjekmëri si ditën e parë. Faleminderit. Po në raport me partinë? Pa tjetër, edhe kjo është një pjesë tjetër e rëndësishme, sepse mos harroni asnjëherë që Partia Socialiste e Shqipërisë është një parti e cila gjatë gjithë historisë vetë i ka bërë mirë interesave të vendit. Si lexuat përgjigjet e kësaj interviste? Arsen, nga analiza që bëhet intervistës së ministrit Balla, zora disa element kështë, deklaratat forta, si që janë deklarata për 21 janarin dhe Gërdecin për Zotin Berisha dhe që ka qënë ministrin atë kohë dhe ishë ministrin e mbrënqëm atë kohë Zotin Lëlzim Basha, po ashtu edhe deklarata për ligjin e ri në policinë e shtetit, cili latën nënkuptohe që mund kemi ndryshime rënjësore në policinë e shtetit, por jo vetëm në ligj, por edhe në rang drejtuesish. Igli, si pasyrë, Zoti Balla deri më tani nuk i ka ndryshuar qoftë Zotin Romullaku, qoftë drejtorët e qargjeve. Nuk mundet, nuk ka më të mirë, apo është i kënaqur sipas leximit tuaj? Sipas leximit tim, mendoj që Zoti Balla, pra aq kohë sa ka në krye të ministrisë së brendshme, rreth 7 muaj, 8 muaj, nuk e ka ende mundësinë të marrë vendime drastike sa ndryshoi edhe drejtori i përgjithshëm të policisë. Për shembull, ministrat tjerë më parë kanë ndryshuar në muajin e parë, në muajin e tretë. Ministri paraardhës, pra ministri Bledi Çuçi, i cili shkarkoi për një periudhë shumë
të vogël kohore Gledis Nanën, një nga drejtorët të përgjithshëm të policisë shtetit më të aftë dhe profesionist, por vetëm ndërhyrja e politikës ndikoi që ta shkarkonin dhe e kuptojmë shumë mirë që do ta themi të vërtetën troç, që këto ndërhyrje nuk bëhen pa miratimin e kryeministrit. Dhe në rastin konkret, edhe zoti Balla nuk mund të ndryshojë drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit pa miratimin e kryeministrit, kur zoti Rumbullaku është vendosur me miratimin e ministrit. Po drejtorët e qarqeve? Edhe disa nga drejtorët e qarqeve mendoj që kanë bërë disa ndryshime të vogla, zoti Balla ka mundësinë të bëjë ndryshime graduale të vogla dhe nuk mund të bëjë ndryshime drastike në policinë e shtetit. Ka edhe diçka arsen, policia e shtetit ka edhe divergjenca brenda saj. Dhe me marrjen e detyrës zoti Balla është munduar që t'i largojë këto divergjenca, ta mbajë policinë e shtetit të bashkuar. Dhe ardhja si ministri i Brendshëm dhe fillimi direkt me ndryshime drastike në policinë e shtetit mund të ndikonte që këto divergjenca të zgjiroheshin. Dhe mendoj që ai po e kontrollon këtë situatë dhe po mundohet ta mbajë të bashkë policinë e shtetit, që mos ketë divergjenca midis drejtorëve të qarqeve dhe drejtuesve të lartë të policisë së shtetit. Por mendoj që do vi koha që do kemi edhe ndryshime drastike, i cili është dhe ligji i ri për policinë e shtetit, i cili hap rrugë të kemi ndryshime drastike në policinë e shtetit. Në fakt ligji i ri ka një element ende nuk është publik, por ka një element që t'jep gradën për shkak të postit, një grad provizore, pra që kosa ti bësh drejtor me gradë, momentin që ti largohesh e hum këtë grad gjithmonë në bazë të aftësive dhe rezultateve. Do doja ndalesha pak tek dy prej operacioneve, tempulli dhe sundimi i ligjit. I shikoni si emra me letrar apo operacione reale? Se tempulli është tempulli i dijes, në fakt, por... E vërtet Arsen, sa i përket operacionit tempulli, duhet të në faktin që nuk jam dakord me mënyrën se si u realizua që u bënd gjithë bashk një operacion barkomtar, pasi e dim shumë mirë që operacionit tempulli ishte një operacion i nisur nga antidroga Tiranës. Epiqendra ishte në Tiranë, ishte goditja e grupeve që shpërndanin lëndë narkotike në Tiranë afërsisht të shkollave dhe të lokaleve të natës. Dhe po të shohim dhe tempullin dy, gjithë grupet kriminale, pra kokat e grupeve të ashtu quajtura që shpërndanin lëndë narkotike, janë vetëm në Tiranë. Sa i përket rrethave, janë arrestime në numër të ulët personash që shpërndanin lëndë narkotike, por janë dhe urdhër ndalimi, pasi ndryshon urdhri ndalimit nga urdhri arresti. Antidroga Tiranës kishte prova të pakundërshtueshme të këtyre grupeve kriminale që shpërndanin lëndë narkotike, kurse arrestimet nëpër rrethe u bën sikur donin të ngrinin numrin e të arrestuarve. Por mendoj që kjo nuk duhet bërë në këtë mënyrë, edhe pse ishte një operacion për t'u lavdëruar, sepse kemi të bëjmë me një problem të shoqërisë shqiptare, siç është shpërndarja e lëndëve narkotike pranë shkollave, goditet e rinia. Dhe është një operacion shumë i rëndësishëm që duhet zhvilluar dhe duhet vijoj gradualisht dhe nuk mund të bëhet operacioni arrestohen 200 persona dhe pas 4 muajsh, 5 muajsh arrestohen 200 persona të tjera. Puna do të vijojë në mënyrë graduale. Një person të arrestohet në ditë 2, 3, 4, 5 vazhdimisht dhe jo të kemi godite që njerëzit me të vërtetën arrestuar të person, dhe njerëzit nuk e besojnë. Su arrestuan kaq shumë persona, nuk e besojnë kur e shohin numrin kaq lart. Jo, ndoshta dhe duke si fasadë. Policia identifikoi për një ditë. Edhe kjo tregon që policia i ka ditur dhe i ka lënë të lirë. I ka toleruar. I ka toleruar shumë e vërtetë dhe mendoj që duhet djegur një strategji tjetër. Por si operacion është shumë i rëndësishëm, pasi mbrojmë të rinj, mbrojmë të rinj nga droga, por edhe sundimi i ligjit është i rëndësishëm arsen, por mendoj që më rëndësishëm duhet të jetë arrestimi i personave të shpallur në kërkim me rrezikshmëri të lartë shoqërore, të cilët vijojnë të jenë të lirë në vendin tonë. Dhe personat të cilët janë arrestuar, që janë në kërkim nga autoritetet shqiptare të drejtësisë, me rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore, personazhe shumë të njohur, janë arrestuar vetëm jashtë territorit shqiptar. Brenda territorit shqiptar deri më sot nuk kemi parë persona të arrestuar. Po nuk mundet policia, nuk ka forcë i toleron të largohen se fakti që arrestojnë jashtë tregon që ata ikin, kanë kapacitet. Kjo tregon dhe lidhjen e krimit me policinë e shtetit, cila është një lidhje e vjetër, jo vetëm me policinë e shtetit, por edhe me politikën. Këtë tregoj shumë qartë dhe pastër aplikacioni Sky dhe EncroChat, komunikimet e drejtuesve të lartë të policisë së shtetit dhe punojësve të policisë me botën kriminale. Tregoja qartë, por prapë nuk bëjnë më shumë se sa 5 me gishtat e dorës. E vërtet, por duhet të dim faktin që vazhdon ende hetimi i aplikacionit Sky. Janë zbërthyer qindra mijëra biseda që ende nuk janë zbardhur totalisht dhe nuk janë hetuar me prova nga prokuroria e posaçme. Ne dim shumë mirë arsen që ka raste ku ka pasur aksione për të arrestuar personazhe të njohur të botës së krimit dhe ku një drejtues policie shkonte të arrestonte, një drejtues tjetër e informonte që po të vjen po të arreston policia. Pra,
i prishte operacionit operacion. Ose i dekonspironte. Iglim, lejot bëjnë një pyetje drejt për drejt. Ju keni kontakt për ditëshëm me një numër të konsideruashëm, qoftë drejtues policie, po qoftë edhe punojës bazë tereni. Është policia sot e motivuar, punon në trysnire politikës, punon nga frika, apo punon për thjesht për statistikë? Arsen, policia ka qenë gjithmonë në trysnire politikës. Bën një arsyetim të vogël, të thjesht. Sa herë ka zgjedhje në vendin ton, politika bëhet njësh me krimin, për arsye për të fituar zgjedhjet. Dhe ai kriminali që i bën fushatën, atij të filan deputete për kryetari bashkie, kur vjen momenti për të zgjedhur drejtuesin e policisë në filan qark apo shefin e komisariatit, bën kompromisin politik dhe prandaj jemi dhe ku jemi sot. Por shoh diçka ndryshe në këto kaq muaj sa zoti Balla po drejton policinë e shtetit. Më parë kishim një polici shteti e cila ishte totalisht e fjetur. Ministri Çuçi deklaratet i kishte herë në një vit, një herë në 9 muaj nuk reagonte, vetëm në ngjarje madhore do reagonte. Tani shohim që policia është reaktivizuar. Është reaktivizuar, po shohim drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit vetë zoti Muhamet Rumullaku në terren. I kanë nxjerrë të gjithë drejtorët e policisë në terren. Dhe kjo është për të vlerësuar. Por kritika ime është në faktin që nuk është vetëm kaq, duhet bëj edhe më shumë. Edhe më shumë. E tham që ligji për policinë e shtetit është shumë i rëndësishëm. Duan energji të reja. Ka diçka konkrete më shumë çfarë? E thash edhe një herë, personat e shpallur në Iku, kërkim. Duhet kapen personat në kërkim. Armbatja e paleje. Armbatja e paleje është një duhet luftuar më shumë se ç'duhet. Armbatja e paleje, pasi një person i armatosur sjell një ngjarje kriminale të rëndë. E treta? E treta e thash, duan ndryshime rrënjësore në policinë e shtetit. Duan emra të rinj, duan energji të reja. Nëse nuk ka energji të reja, nëse nuk ka djemë dhe vajzët të rejtë të cilët e duan dhe kanë pasion policinë e shtetit dhe vjojmë ende me këto kasën e vjetër të policisë e shtetit, po të njëjtën gjëra do të shohim në luftën kundër krimit. Atëherë, me siguri zoti Balla po na dëgjon së bashku me stafin e tij, edhe pse u pyet në mënyrë drejt për drejt se ku do të ndodhin ndryshimet e drejtuesve policisë, u përgjigj duke thënë se ligji meritokracia. Edhe nga Igli Çelmeta kërkesa vazhdon mbetet e njëjtë. Xhaketa e vjetra e kanë mbyllur karrierën e tyre. Në drejtimin e policisë së shtetit duhet inkurajojnë të rrit, atë të rrit të cilët edhe ju zoti Balla i bëhet një kërkesë që të bëhen pjesë uniformave blu. Kjo ishte gjithçka për sa i përket bllokut të parë, do të ndalemi në një moment paq të rëndësishëm në këtë blok të dytë të emisionit, sërish me kolegun Çelmeta do të shikojmë vrasësit e TikTokut. Le të ndjekim një insert se çfarë ka ndodhur dhe cili është vrasësi. Këtë herë identifikuar si Altin Çoku. Pak orë pas ngjarjes së rëndë që një nën e re humbi jetën në Kamës duke u vetë flijuar, policia e shtetit mundi të zbuloj se pas vendimit të fort për t'i dhënë fund jetës, qëndronte një krim e shantazh që lidhej me rrjetet sociale. Ky qyshini është personi i parë i dyshuar për krimin, shkaktimin e vetvrasjes, 35 vjeçari, Altin Çoku, nga një personazh viral TikToku, tashmë është arrestuar. Si ka nisur kjo histori e cila pak ditë më parë u kthye në tragjedi. Emisioni Fact Check zbar dosjen e timorës se si Altin Çoku, joshi familjen fqinje fillimisht duke kërkuar që zonja t'i pastronin atij shtëpinë, pasi ai gruan dhe djalin i kishte në Itali. Nëna e viktimës, zonja D, i ka thënë se ajo s'mund të shkonte vetë, por do t'i dërgonte të bien si pastruese. E sa po e ndjera është paraqitur si pastruese në banesën e Çokut. Ai ka krijuar një lidhje intime me të duke kryer marrëdhënie seksuale dhe foton e bërë ja ka publikuar në rrjetin social TikTok. Ja çfarë deklaron Altin Çoku para hetuesve. Shtetasen S.A. e kam njohur para dy javësh rastësisht nga nëna e saj Daniela, pasi kemi afër shtëpit ku banoj edhe vetë. Pasi ka ikur nusja me vajzën në Itali, i thash Danielës për të pastruar shtëpin. Ajo më tha se do të sjell vajzën e saj S. Më pas në shtëpi ka ardhur S dhe ka pastruar shtëpin time. Ajo ka ardhur disa herë për të pastruar shtëpin dhe gjatë kësaj kohe kemi shkëmbyer numrat e telefonit. I shpreha dëshirën të lidhe me këtë shtetase me mirëkuptimin e saj, u lidhëm bashk. Para një jave kemi kryer edhe marrëdhënie intime me S, me dëshirën e saj në shtëpi, gjatë kohës se ajo kishte ardhur për të pastruar. Pasi krye marrëdhënie me telefonin tim kam bërë dhe një foto me S, ku ishim nga mesi e lartë të zhveshur.
E pikërisht kjo foto u bë shkak që nëna e re të jepte fund jetës, ndërsa paratuesve Altin Çoku ka mohuar të jetë ai autori, duke ia faturuar publikimin një shoku të tij. Para rreth një jave, kam qenë duke pirë kafe me Andin te lokali i shtetasit H. Kuçi në katin e dytë. Aty dyshoj se Andi ka marrë foton gjatë kohës që kam lënë telefonin në tavolinë dhe kam shkuar në tualet. Kjo është thjesht një alibi nga hetimet që ka bërë policia dhe prokuroria, pasi në asnjë moment shtetasi tashmë i verifikuar Andi s'ka patur asnjë kontakt me telefonin e Çokut, që sot ndodhet në burg. Igli, Altin Çoku është i vetmi personazh ose vrasës i TikTokut apo ka një aktivitet kriminal të shfrenuar aty? Është vërtet Arsen, kemi të bëjmë një aktivitet kriminal të shfrenuar në TikTok. Është një rrjet social i cili po sjell humbje jetë njerëzish, siç ishte edhe e ndjera, e cila fal presionit një personazhi si Altin Çoku, i cili edhe më parë ka qenë në skedën e policisë së shtetit, madje po hetohet edhe për presionet e tjera ndaj vajzave të tjera në të njëjtën mënyrë si e ka bërë të ndjerës. Dhe këto raste po rriten ndjeshëm dhe mendoj që duhet gjetur një zgjidhje patjetër nga policia e shtetit. Nga informacionet që un kam, një përfaqësues i kompanisë TikTokut këto ditë do vijë në vendin tonë të takojë ministrin e Brendshëm Tauland Balla për të gjetur një zgjidhje se si të por mendoj që është e vështirë. Është e vështirë sepse nuk mund ta kontrollosh dot TikTokun. Derisa ky rrjet social është aktiv, nuk e kontrollon dot. Nuk e kontrollon dot sepse ti aty nuk regjistrohesh me kartën identiteti me pasaport. Ti mund të hapësh një adresë false me emër tjetër dhe mund të regjistrohesh. Nuk e ju vet keni TikTok? Kam TikTok. Dhe nga ajo që shoh, nuk është se e shoh shumë TikTokun, nuk është se jam shumë prezant, por nga ajo që shoh është një lëmëri e vërtet. Është një lëmëri e vërtet. Çfarë ka aty? Aty çfarë nuk shef Arsen, aty shef dhe duke pirë kokainë live. Duke ofenduar me njëri tjetrin, duke kërcënuar me jetë njëri tjetrin, sidomos të rinj, por ka edhe mosha të madhore. Madje një ditë më parë kam parë një gjyshe e cila kishte fëmin e vajzës së saj, më fal, fëmin e djalit të saj, nipin e saj, i cili ishte një moshë të mitur, rreth 8-9 vjeç, i cili dilte dhe mësonte të fliste fjalë të pista në TikTok. Gjyshja. Ky është një apel që shoqëria shqiptare duhet të reagojë pra aq kohë sa institucionet të gjejnë një mekanizëm për të kontrolluar TikTokun. Pak e vështirë në fakt, sepse në tillë situatë përballet edhe bota e qytetruar, jo vetëm në Shqipëria. Zoti Çelmeta, faleminderit që ishe pjesë e Fact Check, të uroj shumë suksese dhe pse jo, miru të akofshim sërish në këtë studio. Faleminderit shumë kënaqësi. Të nderuar shikues, ky ishte gjithçka për sa i përket Fact Check të fundjavë në transmetim drejt për drejt, miru të akofshim të shtunën e ardhshme.